Mandati i Kforit në Kosovë është për ruajtjen e paqes, dhe këtë ata po e bëjnë që nga viti 1999. Situata më e tensionuar është në pjesën veriore të Kosovës, gjë që edhe trupa ushtarak ka më shumë. Profesori Muhamet Kelmendi ka thënë se Kfori në Kosovë ka për detyrë sigurinë e plot. Sipas tij, deri tani në Kosovë janë mbi 5000 trupa të Kforit, të cilat janë të vendosur kryesisht në veri të Kosovës, aty ku tensionet mbesin akoma. Ndërkaq, profesori ngriti vlera dhe punën e Kforit duke thënë se ata penguan marshimet e botës serbe duke bashkuar forcat e tyre me aksionet e UÇK-s për të parandaluar Serbin. Mëtej, Kelmendi shtoi se Kfori bashkëpunoi ngushtë për ta bërë FSK-n ushtri profesionale, por ai thekson se edhe Kosova duhet të punojë fort për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës, në BE dhe NATO, duke mos mbajtur qëndrim të ngurtë ndaj vendeve aleate. NATO ndikoi në ngritjen e kapaciteteve ushtarake, bashkëpunoi ngushtë me FSK-n, u ndërtua një ushtri profesionale dhe që mbështetet në të drejtat dhe lirinë nacionale dhe politike të të gjithëve. Nuk ka as një pengesë as politike dhe as ushtarake për Kosovën që të mos bëhet antare e NATO-s. Pritet vetëm koha, potencoi profesori, duke shtuar se mendimi se Kosova është qendër e paqes në Ballkane në Evropë e dëmton shumë pozitën e Kosovës. Ngurtësia është e dëmshme, pa një politikë agresive në kuptimin e sqarimit të gjendjes në vend dhe të interesit të antarësimit në NATO, nuk ka pozitivitet në drejtim të antarësimit në Këshillin e Evropës, në BE dhe në NATO.